Pak dit më parë, një infermier në Kosovë është sulmuar me thik nga një pacient dhe fatmirësisht gjendet jashtë rrezikut për jetën. Por kjo ngjarje u pasua me protesta nga sindikata. Në tubimin e kësaj të premte, infermierët kërkuan që t'u sigurohet jeta. Një alarm jashtëzakonisht serioz, sepse ne tash jemi duke u punuar dhe mund të kemi çdo sekondë rreziqe. Do të thotë përgjësia në rast se ndodh ndonjë aksident tek ndaj koleg tjetër, tash nga ne, nga dikush tjetër, sigurisht do t'i marrin institucionet, sepse na me kopi bëjmë apel. Tu i marë pra syqë këto, të marë masa, mës të lejojnë nga ndodhë dhe një aksident tjetër që mund nga rizikoj edhe jetën. Vetëm pak ditë më parë, stafi mjekësor ndihmës në qendrën klinike universitarit Kosovës protestoi edhe mbi kushtet e punës në mesin e pandemisë, si dhe premtimet e pambajtura për përfitimin e pagës shtesë prej 300 eurosh.